përshëndetje, nga kuzhina Neri, sot kam vendosur për gadit për drek skrop, kanin, o ma duga gjeni dhe quen, skrop, dikush e thot për zhitën, kështu që krej që kanë nevojitën janë së gjukë të Kosovës, e kemi qitë bismillah pak vaj edhe e për zhitim. Së gjukën mirë, 200 gram krem fresh, 200 gram shlak zane për ndryshë ojk, nëse s'keni krem fresh, bënë dhe shmand, 200 ml ujtë eftoft, 2 lukte gjelës me mil të misri. Dere sa për zhitë të edhe së gjukën, morëm në tigan, bismillah, jezën të 200 ml ujtë eftoft, më ndaj shtuaj në 200 gram me ojk ose shlak zane. Më ndaj shtuaj në 200 gram me krem fresh ose shmand. Pashtë i qesim milin e misri dy lukë të gjelës edhe pak kryp. Me një herë i përzina gjithë përbërësit me tel të dorës. Pra. Bismillah. Thojmë, kolesteroli, yënyra, smum. Hajtë se ty dhe një mismu asë një herë, edhe shumë mirë jemi, alhamdulillah, për Allahit, kërë ma shënë është si mi kom. Ty dhe ma shumë të smumi të hongë është të ushqime të gashme së halloma, që sësane, se të një herë që kemi hongë edhe kemi hongë deri, që a ditë se në kënën hongë gjatë alpinin. Kështu që tradita vazhdan edhe e lojna pak që të zihet edhe na dhefti mirë. Edhe skropi e shpëzi, e shetë një si duket për mashallah. Neve na bëftë mirë e juve poshtu nëse përgaditni. Faleminderit për përkrojen që ma bëni, komentet e bukura, deri në recetën e radhës nga kuzhina e Nerit i thëmë, miru pofshim.